Mirë se u rikthyet në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Mbas pak minutash do të flas me Genc Burimin, por tani do të lidhem me Sandër Kovaçin. Më thon Sandri, përshëndetje, mirë se erdhe në program, që bateria jote ka shumë pak mundësi, prandaj unë do të bëj vetëm një pyetje. Dhe pyetjen do të Okej. Më lajmëroti mua në qoftë se do të vijë ajo, do të dalë ajo, ki kujdes, you are out of everything. Atëre, Sandri, shiko çan ndodh. Kur studentët u ngritën në grev, nuk u ngritën pedagogët. Ka qenë ndoshta një nga tradhtit më antipatike brenda një komuniteti me interesa të përbashkëta. Një, e dyta, pedagogët nuk kanë ndikuar kurrë në Shqipëri dhe nuk kanë folur pothuaj asnjëherë për problematikat e këtyre 30 vjetëve në Shqipëri ose këtyre 10 vjetëve të kësaj majorance. Tani ata kujtohen sepse duan të rrisin rrogat. Nuk e ditën ata madje që mund të ndodhte që leku të zhvlerësoj, studentët ikin jashtë shtetit dhe drafti, buxheti nuk e kalonte 4% që do duhet kalonte dhe është 3.1%. Tani, bëhet fjalë për një grupim elite që do ta, në parim do ta udhëqte Shqipërinë, apo një grup me inteligjencë të dembelosur dhe interesa që një personal të cilët na janë kujtuar të bëjnë grevë. Are they okay? Po, të jap një përgjigje, me qëse po të pyetim. Po. Absolutisht, ato janë krejt okej, edhe bëhet fjalë jo për rrogat. Bileton ti mos merrem me rrogat fare, të rris buxhetin e kërkimit shkencor për universitetet, të rris vëmendjen për universitetet. Dëgjoj, jemi, ju keni qenë në Kosovë, jeni shumë i dalluar atje si profesorave. Unë kërkoj nga gazetarët, nga ju, që mos ti përdorim këto rrogat tona, jer për të ndihmuar gazetarët që të bëjnë një krahasim Shqipëri-Kosovë. Jemi një shtet, shteti krijuar në 2008 dhe shteti krijuar në 2012, në 1912. Të shikojnë universitetet shqiptare, auditorë shqiptare, auditorë në Kosovë. Mencën e studentëve dhe pedagogëve në Shqipëri, mencës nuk e di nëse ekziston, mencën e studentëve dhe pedagogëve në Kosovë. Bibliotekën në Shqipëri nuk e di nëse ekziston në bibliotekën në Shqipëri, universitare dhe bibliotekën në Kosovë, të, ju e keni parasysh bibliotekën e famshme të universitetit të Prishtinës. Të shikojnë këtu çfarë laboratorësh kanë në Shqipëri dhe çfarë viti janë dhe shikojnë laboratorët që janë në Kosovë. Të shikojnë sa paguhen në Shqipëri për kërkime shkencore dhe sa paguhet në Kosovë. Unë po them për në Shqipëri paguhet 0.04% e GDP-s, 10 herë më pak se Maqedonia që ka 0.4. Shikoj, të gjitha këto që ti përmende e justifikojnë çdo lloj reagimi i grupimeve të caktuara komunitare, siç është për shembull grupi i pedagogëve. Por që të mbrihen disa, për që të brihet një ndryshim kaq substancial, kaq i rëndësishëm, do të duhej ndoshta që pedagogët në Shqipëri të jenë të ndershëm, të ndërgjegjshëm, të disiplinuar dhe sidomos persistent, pra kokdera në këtë tronditje të madhe që duan të japin sistemit ata, duke i kthyer mbrapsh ligjin e sistemit të lartë, për të cilin ne thamë në atë kohë që ishte fake, që ishte jo profesional, që nuk i përgjigjej interesave të pedagogëve dhe të arsimit të lartë në Shqipëri, dhe studentët, pedagogët e mbyllën gojen dhe u tërhoqën në interesin e tyre personal. Pra, janë gati ata të bëjnë një luftë të vërtet, apo si zakonisht duan të bëjnë show këtë herë? Ligji i arsimit të lartë është miratuar me datën 31 korrik të vitit 2015, kur kanë qenë gjithë me pushime. Bile nëse kujtoni, është miratuar në orën 12 të natës dhe kanë bërë një urratë të madhe ata që kanë miratuar. Po i trajton me shumë, po i trajton me shumë për këtë li në pushime. Që kanë shkuar në pushime kur vendosej fati i rrogave dhe i punës së tyre, tregon minimalisht një naivitet të pranuar intelektual. Është kundërshtuar ligjin e arsimit të lartë nga profesorati, kundërshtuar edhe kanë bërë dhe greve për ligjin e arsimit të lartë profesorati binis 2019-ën që ndryshon të nëshon në pak në kapitullin 12 nëshohet, por ligji u vendosë si pas sistemit gjoja anglez, sistemi anglez me mentalitet shqiptarë, do më thënë, universiteti nga me një kokë dhe me një bosht, u bo me dy koka, pra, pjesë administrative, pjesë akademike. Pjesë akademike ngeli e zbuluar nga ana financiare dhe interesat akademike dhe administrative ishin në polet kundërta. Njëra palë nuk kupton dhe tjetër. Vetëm se unë e njoh njeriun që ka propozuar reformën në arsimin e lartë, dhe është nga mendjet e mençura të universiteteve të angleze, punon njeriu në LSE atje. Ndërkohë, ai tha që mbasi bëjmë neve këtë reformën, do të duhet që kryeministri i Shqipërisë,
që i firmos ato dokumentat ka thënë kështu, duhet të bënte shumë VKM për ta shoqëruar që reforma të strukturohet, bëhej plot, ku të ishin parashikuar të gjitha. Kur ndërkohë kjo nuk u bë, pse ishin në letargji pedagogët që duan sot të rritje roge? Jo, ne që kemi ku ishin ata? Do të them, ne si sindikat i kemi kërkuar kryeministit që VKM-t mos të bën, VKM-t do të boshin për 9 muaj. Do të thonë u bë ligjin në tetor, plasumi u hyri fuqi në shtator të 2000. Me një tetor kam si kanë fuqi të vitit 2015, ky janë fuqi dhe miratimin i akteve ligjore në bazë të një ekspunit të ligjit, përkatësisht, po është që duhet jetë brenda 9 muajsh ka hyrja fuqi. Domethënë, deri në korrik të vitit 2016 do të mbaronin të gjitha aktet ligjore dhe organizma përkatës që zbatonin miratimin e këtij ligji. Domethënë, ose po zbatonin domon të ligj praktikisht. Mirë, po kjo nuk e bënin ligjin të zbatushëm më saktë. Dhe pa për bërë ligjin zbatushëm. Nëse kujtohet vetë autori që thoni ju i këtij ligji apo se ai propozuesi ta çon apo jo, thonë një edhe një bile personalisht në kuptimin e saj, edhe për kontributin e falënderoj shumë për të kooperativën kushtet. Ka dhënë kontribut, po u detyrua të largohet nga Shqipëria sepse e pa që këtu pas ligjit vjen ma ligjin zbatimin e saj, zbatimin e ligjit. Po më çuditë tani që nga larguar nga Shqipëria, se nga Shqipëria nuk largohen njerëzit, kanë shumë vjet në Shqipëri, ne bile jemi bipopulluar, lutem. Profesor atje, ai është profesor në LSI. Po flas, u largua sepse e pa që këtu. Po ja, ja bën kokën kaq dhe tham. Ai futi gjithë në gjithë teta këtu në reforma, po jo i tjetë. Okej, ke edhe një edhe një fije baterie ke, për pyetjen time finale, Sandri, janë këtë herë seriozë, apo do manipulohen dhe do ikin pikërisht momenti kur janë të domëzoshëm për të qëndruar aty? Unë për them që ata cilët kanë marë për sipër, oponencën e kësaj situatën, jo vetëm për partinë që është në pushtet, por për kretë politikën shqiptare, e cila me njërën si kanë pas qasin dhe arësimit lartë, ka qeni gabuar dhe ka sjell pasojë dramatike për arësimin e lartë, dhe arësimi i lartë është në të gjendje që është sot, sepse pikërisht politika nuk e ka kuptuar si prioritet kombëtar. Nuk e ka kuptuar dhe që ta kuptosh, e kupton që të investimit, që sa ke bugjetuar të arësimit lartë, sa ke bugjetuar kërkimi shkencor, sa ke bugjetuar studentët në Kosovë, ju e dini, në universitetet publike, 20 euro kanë tarifën student. Edhe ai student vazhdon vendarin dhe disi student me gjitha facilitetet që ka, kurse këtu nuk është financuar edhe studenti si student. Në kuptimin është studenti që paguar më shumë ndoshta në rajon. Pra, në këtë prizëm nuk mund shikohet universiteti apo arsimi si deg cilët s'ka nevojë për investim, s'ka nevojë për para. Jo, më intereson, si... më intereson, do ta bëni luftën, unë jam i bindur. Më intereson vetëm një përgjigje. Do ta tradhtojnë veten dhe kauzën apo do të qëndrojnë aty deri në fund me rezultate reale? Kjo më intereson. Për këtë përgjigje je aty. Ata do të qëndrojnë deri në fund me rezultate reale. Me rezultate reale, thashë rezultate reale ka politika. Okej. Por ata kanë vendosur që ky akt jetë një akt i fundit i kësaj, se ju keni parasysh se ne bëjmë fjalë kemi kohë, kemi bërë 6 javë protesta. Protesta parë ka qenë me 15 shtator. Kemi bërë 2 javë gjysmë bojkot. Pra është java 3. Pra një javë ka qenë e plot, në javën e dytë ka pas devijimin disa fakultete se rezultati i shantazhit. Ju keni vetëm një favor, kryeministri i ka shumë frikë grevat e uris tani. Në qoftë se ajo bëhet e vërtet, në qoftë se ajo bëhet me zhurm, në qoftë se ajo bëhet dhe i shkon të gjithë institucioneve ndërkombëtare, frikacakët janë frikacak. Por ndërkohë manipulimet kanë qenë të forta, jo një herë, por 655 herë, shumë kauza janë lënë përgjys, shpresoj shumë që kjo nuk do të ndodhë me ju këtë herë. Edhe unë shumë shpresoj ne këtë kaos mendojmë në drejtsinë e saj, mendojmë me bindje, nuk e kemi të lehtë, po them nuk e kemi të lehtë sepse ju dini mirë se sa shantazhim ka pas, çfarë presion ekziston aktualisht mbi këtë kaos, sepse politika don që kauzat të minimizohet, mendoj që kauzat janë kazuse, thjesht kauzë, jo kauza. Okay. Tu bëj fjalë që janë kauza që kanë nevojë të rrisin dhe mendjen e politikë bërës mbi arsimin e lartë publik. Për të fjalë dhe të, për këtë do të insistojmë deri në fund. Të komplimentoj telefonin dhe të falenderoj shumë që ishe në lidhje të drejtë për drejtë me ne.
Faleminderit, ishte dashur teleshikues kreu i sindikatës pedagogëve Sander Kovaçi, një sindikat e cila është riaktivizuar edhe me ndihmën shumë interesante të ndonjë organizate ndërkombëtare që vepron me mençuri kur sheh që situatat në vende me demokraci hibride ose pa demokraci ndodh që të kërkojnë ndërhyrje kaq energjike si kjo. Edhe natyrisht me ndërhyrje e